أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. وبعد، اللهم فالندرويم بريتي فاليا دنديم كركويم كركويم برويتيا بريت ليغا وشبيرتي تون A që Allahu subhanahu wa ta'ala e udhëzën rrugën e ti të drejt, nuk ka kushe hum, ndërsa të cilin e lënd humbur, nuk ka kushe udhëzën në rrugën e ti të drejt. I dërgojmë salavatet Muhammedit alaihi salatu wa salam, familjes ti të pastërt, shokve ti të ndershëm dhe gjithë atyre cilët ecin dhe endjekin në rrugën e ti me përpikshmëri. Mlionin rral të partë, ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të gjennetit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Duke e lutë Allahun me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të përsosura, që Allah subhanahu wa ta'ala këto ftyra të bukur Allah ti bëj prej gjennet live. Dhe të na bëj prej gjennet live neve, familjarët tanë dhe gjithë muslimanët. Të ndëruar vëllezër dhe motra, sonte inshallah ta'ala kem zgjedh një temë që besoj që është prej temave që ne kem nevoj ko pas kohe me kujtu veten me këtë çështje. Është fjala për atë që Allahu subhanahu wa ta'ala e cilësoi në librin e tij në Koranin familjar, ku thal laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, e keni shembullin më të mirë tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka jap shembulltyrën më të bukur në këtë temë që na kena me fol për ta. Domethënë temën e kem emëru i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam si trajtoi gratë e tij dhe si trajtoi gratë e tij në problemet martesore. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam si i trajtoi gratë e tij në problemet martesore. Me të vërtetë është një problem pi problematikave të kësaj kohe, që ndëgjojmë shpesh herë ndodh shkurruzimi për gjëra të pakuptimta. Ndoshta edhe për gjëra banale. Pse njëri t'ja kunda Nutellën, tjetrit ajvarin dahën. Vallai për pasha Allahun që është një, po betona në Allahun subhanahu wa taala, ka plot raste që ne ndëgjojmë. Apo besa edhe kur jena pjesëmarrës në thirrjen me e ndëgju dy palët, kur ndëgjon shqetësimet e tyre, unë ndoshta pe bëj pak në aspektin pe bëj po tinglon humor, veç vallahi billahi që kjo është opton. Njëri t'ja konda Nutellën, tjetrit ajvarin, ata pse s'ta konda ty Nutellën, duhet mu përlona një me tjetrin. Apo kë bëtë kuptimi i gabushëm të këtë disa të ri që mendojnë se e të rjeta du të me kalu you love me, I love you, I love me, you love me, I love you, you love me, unë të du të jam dënë mu, e dashura ime, zemra ime. Jo, ka dole, nuk është jeta e tëra kështu, nuk është e tëra jeta kështu. Vetë këto në gjarë të ashtë që na kena mi përmend, që kemë me i përmend, kemë e kuptu se edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe gratë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që jënë gratë matë mira, se përderi sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është vullja pejgamberve, Allah ja ka zhjetë dhe gratë matë mira kanë qenë, gratë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur ato i kanë botë telashe nga njëherë rësulli sallallahu alaihi wasallam, kumë betë edhe në, ama mes neve dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe mes gravet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe gravet tona, është një dallim shumë i madh. Së shpeshherë ja ke pa kur gratë lypin prej neve, për shembull, shtëpi burrave, thotë, pse s'po je si rasuli sallallahu alajhi wasallam? Mirë bresh Allahut, sahi. E ke drejt me kërku këto. Po pasha Zotën, po e drejtë e jotja, më thon, që na duhet të bëhesh si rasul sallallahu alajhi wasallam. Po të njëjtën kohë, a je edhe ti si Aisha radhiyallahu anha? A je edhe ti si Aisha? Po këtë ligjërat, një herë po dojmë me nisë që këta feministat apo feministet
mos me na ojnu, ne rëpëdoj me kalzu si Resuli S.A.S. i ka trajtu problemet bashkërtore, po kem me pas një gjërat bjene lejë të ala, me marrë vesh edhe muslimania si du të musil me burin e vetë. Edhe për këto kena nevoj. Edhe për këto kena nevoj me aqu selamin motrave tona me e kuptu mirë, rëpëton. Ti ki drejt, o robresha Allahut, me kërku hakin tëndë, ki drejt me kërku pej bashkëshortit tëndë musil mirë, po edhe i ka drejt pej teje me kërku, edhe i ka kërkesa për balteje. Se galerë disa pineve hoxalarve, avutan, na hoxalarve, avutan, veç këtë mirë është, elhamdulillah, edhe islami këta e kërkom pineve, po po veç, du të mi kalzua dhe grusu e ka vendin, avutan. Se nga njerë disa po lasdrohen, të indëgju jakonda hadithit e pejgamberi S.A.S., në gjarët e pejgamberi S.A.S., qëndrimet e ti ama haran ajës edhe, e du të me pas qëndrimet Aishës, e të Khatijës, e du të me pas qëndrimet të atyune burëreshave, haran, a kura për burë, a burin do të me pas si Resuli S.A.S. Për atë, fërgëjo Allahu Subhanu wa Ta'ala, kur lyb me pas burin si pejgamberi S.A.S., dush me apo pytjen edhe vetës, ajo më nësi Aisha radiallahu anha. Obligim është për burit në rumë vëllezër dhe motra që gruja e ka drejtën të respektohet. Gruja du të mu respektu. Du të mu respektu dhe du të mu trajtu mirë. Kjo nuk është një mirësi zgjedhore nga bashkëshorti i saj. Nuk është një mirësi, por është një obligim i vendosur prej Allahut që me respektu grun, me këshyr mirë, me trajtu mirë. Aja çfarë burit nuk mund të kontrolloj, do me thonë prezencën e zemrës nuk duhet në ndikojnë në mënyrën e trajtimit të grus. Për shembull, ka raste, ndodhë, mu martu, ndoshta që ju ka ardhë hesapi, s'kanë mujtë me njofë njëni tjetërin shumë mirë, e ndoshta nuk e kanë edhe mjaftushëm atë dashurin, kur urzimin e martirësës nuk e kanë ndërtu mbi dashuri. Po nga njërë ndodhë, po ndodhë, ndodhë mbi euforit caktume, emocionet caktume, edhe tani, ma vonë din, qka? Problemet, po Allahu Subhanahu wa Ta'ala, që që është në ka porosit, i ka porosit gjinin mashkullore, burat, Allahu ka thonë, wa ashiruhunne bil ma'ruf, fa in kerihtumuhunne, fa'asa an tekrahu shay'an, yaj'al Allahu fihi khayran kathiran. Që është thotë Allahu thotë, jetoni e silu një mirë me to. Jetoni e silu një mirë me to. Në qovë se ato nuk ju pëlqejnë atë shumë, duroni, sepse është e mundur që juve të mos ju pëlqejnë diçka, por Allahu në atë do të ju sjell mirësi, mirësi të shumë të e të mira. Do të ju sjell shumë të mira, shumë mirësi, shumë begati. Nuk bën njerë i veç me këshyrë pjesën kur të bën një shqecim caktum. Mosu mërë ti veç me që ato dhe të shajem me dëvërbu ty, me të qitë një perde që me i haru të mirat. Që të mirat që i ka? Vëllahi ladhim, veç me analizu në qëtësi obligimet që ajo i ka ditore me evlat të unë shpe, me regullimin e shtëpis, me pun të shpis, valoj pun është me i bo. Mere një dit, mere. Provej një dit, thuj grus, grusat ki me ndajt kom bi kom. Si të qona une, kom më marrë me fmi, kom me fshi shpin, kom me bo buken, kom me bo këto. Edhe në fund ditës ki me kuptu se me të vërtet, ajo fjale cila del shpesh pi disa burave, kur gjosje një të bo, të ditë e në porini, e vërveshi nuk është qërto. Ja, o Rabbil Kabes, është qërto. Se veç fmin me talon, një fmi të vogël, me taloni me këshyrë, azab bohësh me to. Po dë, po tre, po katër, e bo me bo më konë do njoni për të në me spes të kushme e për i përzim. Allah i l'adhim, a utonë, së të lenë rahat me ndajtë. Pejgamberi S.A.S. që qëtash nga dalëdole, i shëqojmë si i ka trajtu Pejgamberi S.A.S. gratë e ti dhe problemet martësore. A nebi Hurajrat e radiallahu anhu, enë në nëbije sallallahu alaihi wasallam, kalë, qërët është mas parti porosin që në ka dhuru. Ka thonë, istausu bin nisa i khajran, fa in imraete khulikat minet dal'i, wa in a'awaja shejun min dal'i a'lahu, fa in dhehebet. Thotë pejgamberi S.A.S., Ebu Hurajra radiallahu anhu, thotë se ka thonë pejgamberi S.A.S., kujdesuni mirë, kujdesuni
mirë për gratë. Kujdesuni mirë për gratë, sepse gruaja është e krijuar nga briri i lakuar, dhe pjesa më e lakuar e bririt është fundi i sipërm, britë. E kipa brikëta, e kipa ndër në skeletin e brive, që është i lakumë është avutan. Si kësë kusë strela, e kipa harku, si harku që ashtu. Pegabit sasër që është atët, nëse insistën të drejtosh atë bridët, thot, do të thyësh. Nëse e len ashtu, do të mbetet i lakuar andaj kujdesuni mirë për gratë. Mësë insistën me drejtu, se Zotë e kalon që ashtu. Mosu më ndo me e bo grun, ta shpeshoj me fjallë mija, me e bo burë, se së në bënë burë, se se ka bo Zoti burë grun. Nuk e ka bo Allah subhanahu wa ta'ala grun me qenë burë, se ka bo. Disa insistojnë do në me e bo grun burë, zbot, bre gruja burë. Ajo ka burëri, po, ama me bo me tiparët burët, që shika burë i spundesë. Që kjo është insistimi i disave kur gabojnë, kur dojnë me drejtu e qka, tani e thejnë. E kur të thejhet, tani prishet qka? Prishet familja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që qështë që arë porosije, Allah i këto dhut me nashtime me ndut dashurit e mi. Anë Aisha dhe radiallahu anha, që qështë që atët Aisha radiallahu anha, thëtë se pejgamberi sallallahu sallam ka dhenë shembulin e përkryrë, se si besimtarit duhet ta trajtoj grun e ti. Shembul i përkrym, si du të me trajtu grun. Anë Aisha dhe radiallahu anha, Aisha ka të regu, se i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, khajrukum li ehlihi, wa ana khajrukum li ehli. Ka thonë, maj miri për jush, është aji cili është maj miri për familjen e ti. Maj miri për jush është aj i cili është maj miri për familjen e ti, dhe unë jam maj miri për jush ndaj familje sime. Aj që nuk është i mirë me familjen e vetë, pasha Allahun kur s'ka më kon i mirë me tjertë. Nëse me familjen o i keqë, nuk o i mirë me familjen e vetë, në shoqëri o i mirë, vallaj dije se ka një farloj maske e ka qitë. Ka maske. Së kjo fjallë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po maj miri pe juve është ai cilë është maj miri me familjen e ti. Loj është për me të ardhë kesh dashurit e mi. Ton ditën e gatë me musliman, kesh, kur shkën shpe, dënë me hongër grun. Ho, Abdullah, ka e të shku kështu, ka e njësë kështu, a inderu ma vëllan. Kesh ju njerëzve, e thëja zemrën asaj që ton ditën e gatë, këndajt i karujt e vlatë e kujdes të karujt në derin tëndë. Nuk mund është me konë të i buri mirë kështu. Nuk o kjo buri mirë. Ta shëre, a ka mos pajtimet? Ta shkem një të gjithë mos pajtimet. Mos pajtimet, jënë të pandashme, dashurit e mi. Kesh kuptimet, jënë të pandashme. Problemet, jënë të pandashme. Së mundet me ndalë në ato. Ato së në ndalim. Së mundet kur është me ndalë. Nuk ka qift, nuk ka lidhje bashkëshortore që s'ka telashe, s'ka probleme, s'ka keshkuptime. Kur Resulli s.a.s. ka pas keshkuptime me gratë e ti, kur pëmbet të edhën e mëre? Dhe gjaj e tash, pejgamberi s.a.s. tash po him në temen ton dhe pejmarim nga lallale disa raste konkrete me temen që ne kemi marë sonë të me shtjelu. An Nu'man ibn Bashirin kal, ista'dhana Abu Bakrin rahimahullah ala rahmatullahi alayhi ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam fa sami'a sawta Aisha 'aliyan. Fadda Nu'man ibn Bashiri radiyallahu anhu. Pejgamberi sallallahu alayhi wasallam u shkon det me vizitu pejgamberin sallallahu alayhi wasallam. Me pa çikën e vet. Aisha ka qenë çika e Abu Bakrit. E martu me për pejgamberin sallallahu alayhi wasallam. Kur ka marrë leje me hi e kanë di zonin e Aishës, radiallahu anha, që ja kanë ngritë zonin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Falemma dakhala tanawalaha liyaltimaha. Thot, kur ohi pejgamberi, kjo e Ebu Bekri, ju ka afur ka dash me ahi me shublak. Një më shumë shublak që i këzet.
Se kanë dy pejgamberi sallallahu alajhi wasallam janë ngrit zonin. Sahabët me pa dikon të janë ngrit zonin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Tash kemë pa më vonë kemë përmend rastin e Omeri radhiyallahu anhu kur shkon te Hafsa te çika e vet. Çka thot Omeri? S'ka, s'ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kon gjëja e paprekshme te sahabët e tij. S'ka pas me thonë valla kjo çika e me tash e te ki pa disa sa të zëmonin ton. Për fat keq afton. I jep fytyrë vladit vet i jep afton. A çuje mos u bati robnesh? Jo, jo. Ty ta thot një fjalë, ti pesë ja kthen afton. Kjo babi keq, kjo nonë keqe. Wallahi nonë keqe, është ajo nonë e cila e mëson çikën e vet, më u bë rebel në shpinën e burrit. Mja kthy fjalën vjehrit, mja kthy fjalën vjehrës. Wallahi billahi kjo nonë keqe. Kjo babi keq. Kur e ka pa që ja ka ngrit zonin pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, o afru Abu Bekri radhiyallahu anhu ka dosh me godit. Ama pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka dalë përpara. I ka dalë për para, a i që është ku bas për ka për sasë në lëpë. Para me ndohë momentin, qërë momentin, ndalën një dakik. Pja që zonin, më spajtim me to, po i në baba, më do me hitap bas për ka për sallallahu alaihi wasallam. Dole Abu Bekri radiallahu anhu i mërzitum, i nervozum. Për ka për sasë në lëpë, për i këthejt, a i që të dhëtë, qështu do ka atë mbrojt amira jo? Qështu do ka da atë mbrojt amira jo? Ja nisen me kesh, dhëtë po keshin, ka arë transmitim, Abu Bekri o nis, ka shku, u këthy. Kolo këthy për indin të kesh. Haj, ka vëllë, një arab, njerë të bërtit tash të kesh. Ka të rëkita fet me i kërë i mrem dhe ka thonë, herën e parë më bënët mu nërvëzu, mu ndi keq në këtë luftën e ju i ndër me zveti, apo më të regoni tash, qka ju boli me kesh. Qka ju boli me kesh tash, shtinem një dhe mu me kesh. I ka zëjt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri, qa ka ndodhë, këtë ata dhe ndreqen. U gëzu Ebu Bekri radiallahu anhu. U zëjt problemi. O zhjetë problemi. Nuk ishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me shfrytëzurasin me thonë, hë? A për shëta, qëre? A për shëta baba ju të me mu? Edhe me marë me bo për 5 pare, kon? Aishën, radiallahu anha, ja, i ndullë mbrojtje. I ndullë mbrojtje, dhe pësa jo kishë gabim. Kjo ishte morali pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe gjaj rastin tjetër, transmeton Abdullah ibn Abbasi, radiallahu anhuma, Enë Umaru radiallahu anhu kal. Që tash, ndikaj këtë moment tjetër e të regon një natyrshmëri dy par këta një popull, po adetet e vendit, gjithëson vendit, qyteti për qyteti dalon. Omeri radiallahu anhu tash të regon, thot kunna ma'shara Qurayshin Nëglibu nisae. Fëtë Omeri radiallahu anhu, dhe ne ishim grumbull Qurayshit që i sundomin grot. Qurayshit në konë ma bura në këtë termin që po dhëmë. Jo që në konë ensart bura, jo po ensart në konë ma politikan, në konë pak ma dëbut. Edhe me kasit i kanë po pak se bjesht për rrethe, ndikon këjtë vend, po, pak, edhe sot e kësaj dite, me kelit ju në pak ma të ash për ju. Tha edhe i kontrolojshim grot, kur erdhëm Medine, tha, grote ensarve, me ensarët ma politikana pak, ma të budë se na, edhe janisen, tha, grot tona me marir nek pikuj, pej gravet ensarve, tha, edhe një dit prej ditve, tha, e qërtova grun teme, dhe qka ma kthej, kur ma kthej, tha, gruja mu, tha, s'bujta me përbalu këta. I thash, po ma këthën fjallën, tha po që ka gajle. Tha dhe pejgamberi sa sellem, gratë e ti ja këthej fjallën, bilim ka pej të në pej gravët pejgamberi sa sellem, sa që e bojkotojnë pejgamberi në lejë salatu vë selam. Qysh tha? E bojkotojnë pejgamberi sa sellem, me në rukap, u qua me i radiallahu, ku është të qikave të Hafsa. Ja Hafsa, tha, o Hafsa, e të gardibu i hidekun në Rasulullah sa sellem, tha, e hidhërën do njona pe juve, tha, pejgamberi në lejë salatu vë selam. A e mërzit një pejgamberin a.s. Tha po, tha ja. Na, tha, ja këthejmë, polimizojmë me ta, diskutojmë me ta. Omeri radiallahu anhu, atëru nërvëzu, tha la të rajihi, fi shejin, wala të hëgjurihi, fa, mos ja këthe fjallën dhe pejgamberit o sellem, edhe mos e bojkototi. Që ka pithot ta, shërë baba i mirë, që kjo baba i mirë, nuk o bab kastravec, se disa jënë kastravec, a vëton.
kastraveca jonë, bashkë kastraveca, thotën, se aji cili e tja ka jep dikuj qiken me dy dur ti, edhe pastoj dënë me shku me prishat mi qasin, na po flasim për sende normale, nuk po flasim për zullum, nxere zullum i piktujt, kur janë isë me rejtë dhe ato, jo, të dalet, kësë botë, kësë veç buda, hajvani rehet, apëton. Ama, më sfajtime që mundën më bozgjidhet, e tash më ardhë me hi, me dhez, zjermin edhe ma shumë, kë kalzon se kë, që ato që e thash, së përdu me përsërit. Pa dhe mbaba i me qëmë, qëra Omeri radiallahu, thalaje gurran në ki, en konte, en kenet, gjeratu ki, hi e eldaa min ki, tha, mëst ma shtran ty, tha se, shoqërusja jote dhe me Aisha radiallahu anha, ajo është edhe më e bukur, tha se ti, wa habbe ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minki, tha dhe më e dashur, tha, Aisha, është tha të kush të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ti, wa e buhu e habbe ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min e biki, tha dhe po baj vetë, tha, o më i dashur të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se baba jote. Mos u shty me Aishën, mos u shtyrë ati me Aishën, sa jo dhe me e bukur se ti, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e donë ato ma shumë se që donë ty, edhe plus ja donë babën e ti ma shumë se babën tënë. E dhe, mje, ndigjaj tash këtë rastin tjetër, ndigjaj e, Allah i ladhim kjo qka, a më bërnia, Allah që shkjo bërnia, ta, nuk ka bërni me u që u me imshu grus, nuk ka bërni me shajt grun, pasha Allah unë i la që jo shumë i letë, kur ki mos pajtim me grumë, e ki një mos pajtim me ta, më ish me bo sabër, mos me akthy as një fjallë ki fitu. Lede të folë. Aja, ba, o këne, bon sabër, mirë ki, po, ca, o, as mirë mos i thuj, se kur ti thush mirë, e mundës më daldi, ish, e kryve. Salam aleikum, qitë me një kafe tash? U kry, Muhammeti, pasha Allah më shpeton, po beleja që shejtani lanet Allah e lej, neve zdo në këshu me në lonë. Na nuk doj, ma janë një fjallë t'i 50-ja që. Ka dalë, o, rabi Allahut, ka dalë me zëndoshta nga rkesa, ku me di tani jonë, Allah i ndikojnë edhe në qështjet e fizikusit saj, kur është në valjen e të përmëshmeve, edhe me mjekësisat e ki se ndryshan, do me dhonë, në trupin e saj, me pas kujdes, Allah. Qëta, qështja ka po, qështja i ka po pejga me sasën, kërë, edhe mate kërë, para me ndohë, qëtë e vetën, qëta është më kënë ti që këtë, ndiko këta. Thët Aisha, qëta është basë partë, qëta ka thët Aisha? Mara e i tu, sani'aten, ta'amen, mithle Safije. Tha, nuk kom po, tha Aisha, nuk kom po, asë një gru, që bënte ushim ma mirë se Safija, radiallahu anha. Ama, ndiko tash. Thët ehdet ile në nebi, sallallahu aleyhi wasallam, ina en min ta amin. Ja përru një fahedije pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, një enë që në të kishtë ushqim. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam beshok të dajtë. Thët Aisha, radiallahu anha, kërë ja përru një këto, thasë mujta me mbajtë nefsin, kapi gjelozia. E mora enën, me ushqim, hina në dhomë, i thashë që e këto Safija ta ka qua dhe gjujta. Prezencën e burrave. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allah i thash ki hak me thonë njëherë, me lojtë zemë, Allahumma salli ala Muhammed. O lja nisi me imbledhë copat e asaj ene, tha pruje ene në njëjtë se të si këthy. Ushqimin tha këtheja me ushqim të njëjtë, ju këthy sahabe tha, garët, unë nuk. Nona ju i tha gjelëzaj. Edhe asë se qërtoj ma shumë vitë. Nona ju i gjelëzaj. Qa ta ka arë rivajet, Aisha i ka thonë, ja Rasulallah, oj dërgumi Allahut, me këfëratu, qka shpagimi këti gjynohit tem që kom bo, qka me bo, qa qefareti kësaj pune, qka shpagimi? Kale ina unë ke ina inë, va ta amun ke ta aminë. Tha enën për enë, ushqimin për ushqenë, që kjo është shpagimi kësaj pune. Ka ardhë një grupi grave të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka ardhë Sauda, ka ardhë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo më konë të hongër bu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me Aishën. I ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bërën, hajde me hongër, ka thonë një së pëdu, Aishën ka thonë, ullo, ha jo së pëdu, a së pëdana e ka marë Aishën ushqimin e kalyutë.
ja ka marrë, ja ka një shpja lyftyren. O mbet, e ka këshyrë. Ka thonë, ja rësula, qaj e bo? Ka thonë, kape. Ja ka ka pega me sasë lëmë durë, të konë, ka thonë, lyja ftyren edhe ti. Kësajna. Kësajna i ta, konë, thotë, kena kesh, bashkët, Aisha radiallahu anha. Qura, pëshe, ta është sotë, Allah i poftë rahmeta, më thonë. Buri vetë pak me bu me nguca, më thonë, dhezët me njera. Alo, alo, në vresha, Allah, ose me nguc buri, kjo, dhezët me njera, me njera. Uqet, uqet, ma, uqet. Ma, o, Abdullah, luj me to. Se kjo konë komandant, komandant suprem, buri burave, ka pranu me lujt me to. Ka pranu me lujt me to edhe ka lujt me to. E ka marr Aisha radiallahu anha. E ka marr Aisha radiallahu anha o tërkat me to. Ka vrapu me to. Ka dalë të ngarin vrapim me to. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam më i moshum apo Aisha mere e ka kalu. Ja ka kalu vrapim. Mbas disa viteve kur Aisha ka nisë me shtu pesh, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë ushtris, hesni. Dhe me këpëtu me ndajt me grunë të e me vetë, ka po, apo garojmë, që thojmë da apo tërkatem. Ka thonë po, ja ka kalu pega me sasaj, ka thonë, një me një ati, kërë e konë mërë, e ba ki kalu, ta shta kreva, një një ena. Së shmërë e mërë, së mërë e mërë me mërë grunë tonë dhe me dalë me ta me hecë, dalë me ta me hecë, që ta shë rrugë e shëndetit, e kipa këtu në qytetin tonë të bukur. Zotë i drejtoft këtë kretarin tonë e bof musliman të mirë. E boft argat të këti vendi, e këpa sa bukur dhe e ka ndreq shetitore, mos të me ndonë një kurse s'jam me ta, s'jam as me ta, as me tjetër, u ne jam veç me ju, me gjemati, ka gjemati në me gjemati njëm. Ama, të mirën du të mja lavdu, pa pasha zotën po, e këpa këtë rrugën e shëndetit, knaqet njeri, pi lome s'ko kënë tregi gjelbërt, dektena nelt, atje mbrin, gati pa gati, gati te, që i thëjmë na te patriarkana atje. E mërë, mund del me hecë me ta, qite pak, ndërën ambient, del me ta, ama mos u tërkat, në ty mos del tash mu tërkat me ta, me të pa dikush me të natë mjekër, ajo me shami, me ju pa, se nuk ka, adha aj ka jetu në mesin dhe muslimama, aj ka thonë ushtis hesni, hesni, aj e ka vëzhvetun po tërkatu, del në partë matë, që tash natë njeri gjallë sështë, tërkatu sa të dush me ta, në iqës problem sështë ta, uton. Wallahi billahi hisha, luj me ta, wallahi billahi po, pashallon këna cijo është, uton. Gjeni lojnë shpesh aty me fëmijë, dhe të qeve Allah, kur qe djallit edhe qika jo, të qe me nonën tonde, me nonën e vetë, të lujtë. Allah, ja, një shembul të mirë, apëton. Allah, ka qef, e vladi, ka qef me e pa nonën edhe babën të u gëzu, të kesh. Meri e shenë edhe fëmijë, cicmic, atyri me lujtë cicmic, lujtë cicmic, bra, apëton, cicmic, balja qefin, apëton. A mos u basë, ja, gjithë me e mujtë, apëton. Ka herë, mujën, ka herë shoha, apëton, mos e le gjithë me të mujtë, se le zdrohet. Ama e trajton me dashurit, dashurit e mi. Kan ardhë për Abisinis, kan ardhë e kan marrë. Ja Allah, pash Allah, ndalu, ndalu. A di për ko po flasim? A di për ko nja të fol? Jo nja të fol për shëmbëllëtyren, matë mirë të njërzimit, urnekin matë mirë, komandantin matë madhë, o ullë mitë diskret me dinës, o ullë ndygoj o ullë, i ka hypën qafë, Aisha edhe ka që me këqyrë, që ka pobojnë ata të valzua të farë. Pja bisinis, dhe isa ju ka bikrat sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, a bobo, edhe pak e Resulallah, e ka lollë, që është të avta. Dhe gjoj e tash këtë rastin, kjo një rast tjetër, që e transmiton Omer ibn al-Khattabi radiallahu anhu, momenti kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shisha, si kurse që tash e fillim të ligjeratës, mos mendo se ti je i vetmi që me këto probleme. Rasulli shisho ka ardhë momenti i kalshu, ka dash me i bot talak, mi shkurruzu këtë gratë. Qysh ka ardhë këtë musibet, qysh ka ardhë këtë sprovë, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, pejgamberi aleyhi salatu wasallam, e ka pas një robnesh që ka pas emnin, kush e din? Maria, pe kajt ka qenë? Ashe, Maria, kalaj Maria, a fi kajt. I ka ardhë hedije për i kajt. Ha? Ja, zba bingo, kush din fol, me thonë nuk di gjysa dijes është. Ajo loja gërvesh dhe fitas s'ka këto. Këto din fol, nuk din thush nuk di, ha? Ha, bravo, Maria tul Kiptije.
pe kiptazve. Kiptazet ku ku kanë jetu? Në Egjipt. I ka ardhur hedije pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I ka ardhur Maria. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i salalli. Ropreshe kur e ka njeri ajo si me pas grut vet. Ka dosh me flejt me ta, ku me qu. Ka ardh Hafsa radiallahu anha, ka thonë, ja Resulallah, po du me shku, ka thonë, me pa babën, Omerin. Në transmitim ka ardhë së konë smut, ka thonë, pa shkaj te baba. Ka thonë, po mëre, rasti mira, po. Me e marë, e ka pru Marijen, o hi, mos kesh një, o Jezus, ka tërë me fejnë tonë tonë. Feja jonë nuk ka tërë. Kjo ka ndodhë. Ka hi Resulis a sellem, ka flejt me Marijen, kur ka ardhë, o këthy Hafsa. O këthy. Ardhë Hafsa. Kër e ka pa të marë gusull pejgamberi sa sëllëm, ka thonë, ha, ja Resul Allah, se? Thatë, valla, thatë i ku shkove, dhe se, nuk ka rajtë kësë, sa sëllëm, se ku në dradaqi. Qësh ka thonë, kër e në transmitu disa hadith, ka, haddethene, sa dikull me zduk, në ka fol i sinqertit sinqertve, s'ka pas pejame zaj, nuk ku në dradaqi, a thonë, do të rajnë gjenozën të rajnë, me po mës me të rajtë, a thonë, ku je, faqet në të e rrë vlau dhe me vlau të e prit me punu, ku jeva të e të ceja? A i sa hita e të ceja, veç i Prishtina, dhe kërë i shkejnë të me du që e të ceja këto. E ka që është në gjak me rajta, po të në gjak e kanë disa. Të parën t'jallë, dyten, tëp të lëshanë. Mama, a i mëso, njeri du të më mësu, më qeni sinqert, me qeni drejt me gjuën e ti. Rësus o sëllë me ka vetë, se ja Rësus o po mërë gësull, ka thonë, Allah, e ka thonë flejta me Marijen. Ka thonë me Marijen me flejtë në krevet temina. A s'pate ku me që u dika tjetër, e ka thonë, ja, e me t'Allah, o, robresh Allah, ma se që bezoni se po ndijet, ati, në bon e hora, jo, jo, ka thonë, ka me mërë vesh këtë muslimat, o, ka ta, ka thonë, ndalu, se shkon kështu, atë knasht ty, ka thonë, me e bot talak, unë ishtash, me e bot talak, do me thonë, me e liru ato, mos mjë afru, me e bot vetit haram mjë afru, asaj, ka thonë, po, ka thonë, pe, ka thonë, taman, kof, qa, thonë, kjo ka shku Hafsa, Aisha ka shku i ka kalzu Zejnepës, Zejnepja Seudës, Seudë Aseu, o, pe kanë marrë me shkejt, gratë e pejgamberi sa sellem, edhe këtu një porosie madhe dashurit e mi. Sekretet e shpisë më si qitë, valla, tha, une e kom shak të ngushtë, vallahi e pas, po di qka e këpas, sendet e shpisë i mbanë shpe. Jo, une e du vla, o, letja to e dana, vëdon, sekretet e shpisë, si buri, si gruja, duhet një rrit me gjelozi. Pse se tani bohen qka? Bohën gazi i dynjes. Tha ja, unë e tha e kom një motër. Gjesh ka i kalzën motër, sa vëtën. Ta një motëra pahiri ka kalzën nanit, nani babit, edhe o morë vesh. Ta një këta dytë, më promje t'u i kopë thikat, saba falem një, saba me thika, më promje. E ata në shpi baba e nona. Baba e nona që ja ki helmu zemrën e babes e nones. Ata, a kuj, mashallah dhe kjo, oho, hëtëra, hëtëra. Marë breshe Allahot, o, marë bëj Allahot, nuk shka kështu. Pejgamberi sa sellem e porositi kështu me imbajt sekretet e shpis, me imbajt në shpi sekretet, me imbajt në shpi. Koko kërë janë lajmi pejgamberi sa sellem, këtë bedinja pa folë. La, ilaha, illallah. A thara Omerin, dhe gjajt ashtë transmitimin, ja bona këti transmitimin i para hyri, por me kuptu mirë, që akon problemi. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال لما أعزل النبي صلى الله عليه وسلم نساءه فات بيغامبي صلى الله عليه وسلم باسي تش إبراكتيسي غراتتي قال دخلت المسجد فإذا الناس ينقطون بالحصى هنا جميعا بشان يرد صحابة تجويد مغورة دي نيري كورت كورت أش ديشكا إي e ka marrë një lajmë që e nervëzën me gurë të i mshu në toke, të kajtë, ka në transmitim, të kajtë sahabët, i ka shu pejgamberi s.a.s. gratë, s'kam pas qef me pa pejgamberi s.a.s. të mërzitun, nuk kam pas qef me pas shënkon sahabët, që ata Allahu subhanahu wa ta'ala kanë, radi Allahu anhum wa radu anë, Allahu kol i knaqëm me ta, dhe Allahu është i knaqëm, ata kanë qenë knaqëm me Allahu, dhe Allahu i knaqëm me ta. Nuk i ka lavdru Allahu këtë sahabët, nuk ka thonë, iksi pësirë, jo, jo, radi Allahu anhum wa radu an, tërë, thëtë, tërë ata ju në këndë kënaqëm me Allah, edhe Allah këndë kënaqëm me ta, me krejtë. Kër i ka pa Omeri, ka thë, qëka kjo? Thë, talla ka Rasul Allah s.a.s. nisa e hu, i ka thënë, i ka shkorezu pejgamberi s.a.s. në kërënë, thënë, qysh? Kjo ka, kur ka ndodhë kjo? Kjo ka ndodhë para se me ardhë
urdhri i hijabit. Hala nuk ka urdhri i hijabit për gratë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Fa qala Umar qultu la'alamanna dhalika al-yawm kama mar vesh sot kët lajmun e çau kjo. Qala fa dakhaltu ala al-Aisha fa qultu ya ibnata Abi Bakr aqad balagha min sha'niki an tu'dhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bi Abu Bakr. Shekallon Aisha obiri, u shkuta Aisha, gallon obi Abu Bakr. Ka thonë, a deri këtu ka shku puna jote që me qëtë shqetësosh dërgumin e Zotit, me i bo shqetësimet i pejgamberit. Pse u shku Omerit e Aisha, se Aisha kur ma e reja për i tyne, pejgamberit sotë bashkë shumë e ka dosh, po ka pos gjelozia e Aishës. Aisha, a dit, ju që ka dosh për i botelor, po e ka dosh shumë rësullu sa sëllë mbre. Ka orë një pejgamberit sotë, ka thonë, abe Khatija, ka thonë, a dhe kur do me përmendet i këtë Khatija, ka thonë. Gjelozia, Allah, gjelozi, që është e pranushme të grotë o gjelozia, ajo gru që se gjelozon burin e vetë, ajo gru se dënë burin e vetë. Merë një vesh këtë punë, opëton. Ama vesh këtë gjelozia du të më konë me kajarë, jo me kalunat, se gjelozia është arsytushme kur ka një kufi. Kur i kalon kufit, ajo budalaki, o mo, nuk ka mo gjelozia, jo. Ama gruja në vetën që e dënë burin e vetë, edhe buri që e dënë grut, gjelozon për grun e vetë. Edhe buri ka gjelozi për grun e vetë. Nuk o dejuz, buri sësh dejuz. Ka gjelozi për grun e vetë. Qysh po veshët gruja, qysh po flet, qysh po del, ku po shkon. Jo si do si dejuz a jonë, vallaj dejuz a jonë, avdon. E shon grun e vetë, ju i pkerit gruja, avdon, shkon Prishtin me shoqe, me shku me pikafin X. Restorani s'ka, avdon, ti e dejuz i, avdon. Unë e di që tash me po me pëti, ti kërë, thërë, qysh bërë e qa? Ani, ju grajën e me t'ju jenë, avdon. Muslimani ka gjelozi. Edhe muslimani ka gjelozi për burin e vetë. Atëherë, Aisha radiallahu anha, kër i ka thonë kështu, i ka thonë Omerit, oj ibn Khattab, oj biri Khattabit, meru me bijen tonë dhe bre, ka thonë, mësë meru me bu, shka meru me bijen tonë, dhe se realisht ajo që e boni këtë problem, nuk ishte Aisha, për kush, Hafsa, se Hafsa e qiti sekretin. I të rëgoj Aishës, Aisha e ndimoj, ta një tjera, qështu bu? Omeri tha, Hafsa, edhe shkoj të Hafsa, tha, a deri këtu kam bëjë çika jam, tha, puna që ti më mërzit pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Edhe ti e din, tha, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk don ty. Wallahi veç po të mban kunor për hatër temi se kush s'kisht mbajt. Ti çfarë djue pa e përdor? Omeri ndaj Hafsës. Tha fa bëket ashad al-buka, ja nisi me kajt edhe më shumë, tha, Hafsa kur ja tha Omer radhiyallahu anhu këto fjalë, tha qalet laha ayna rasulullah sallallahu alajhi wasallam, tha ku pejgamberi alayhi salatu wasalam. Tha, i tha hua fi khizanetihi, fil meshrube. Tha, o, tha, në Shqipme përkëthi këto, i thojnë këthin, pe përdori, për, me kas shprehi në këthin, që me përfitua dhe me mësu prej gjuhës tonë Shqipe, se ka fjallë që du të nami mësu, edhe unë edhe ju. Këthin i thojnë, një dhomë që është endom prej shpis, i përngjason në zemonin tonë po flasë, si kusa di kur e lenë një dhomë për mishë që ki. Kësa i thojnë? Po i thojnë edhe këthina e qilarit, qilar është që i lehen për para, po flasim të se tash në ena një zemona, në qëfa zemona, në e kena frizat e kretë, kanë ndryshu, për para e kanë pas një lej, si lej depo ku i kanë lonë ushqimet, ku kërë ftoft, ose i kanë pas si podrom, ose i kanë pas nelt, i kanë lonë ushqimet për mos më prish. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është në qilarin e ti. Tha Omeri, shkova, u afrova, edhe desha, aty ishte, thët fa idha ana bi rabahin, gulami Resul sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e kishte aty një rabahin që i rinte roje, një pi djemve gjaloshave tri, edhe i thash, shko tha, merë leje edhe thuj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kar Omeri, po dën me hi. Tha, u këthy ka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e këqyri, s'pa e përka i shkajt edhe mu, tha dhe një herë Omeri, ja për sërita në tretën herë për dita me Zotë madhë. Për dita me Zotë madhë që me ndi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, s'po i jep gjop, u njësë Omeri. Kur njësë Omeri, e thiri, rabahi, tha, këthau.
Këthau, tha hina kur hina mbrenda, e posh pejgamberi s.a.s. tha ftyra e ti ishte mërzitur. Ka anë transmitim, tha ishte këshin latë, sallallahu alaihi wasallam. Pej mërzis, adi si njeri kur e mërzitum që struket një vend, tha shto e posh rësunin sallallahu alaihi wasallam. Tha këshyra në dhomë për rreth, posh që ishin një sa për afërsisht 3 kg elb në të depon e ti të ushqimit, ishin disa, tha, disa do të thot gjethe mimoze, i thojnë, ati që në gjethe mimoze, nëse ju karo me i po, dalin sytë pranverës, jun me disa fletat jeshita edhe do kokrat të sarita jun, qështu, që so i thojnë gjethe mimoze, kush zden, këthyhet në gogle, e këqyre dhe e shep. I posh do, tha e posh një lëkur të virë, më qa që kjo konë pësër jeti krejt, sallallahu alaihi wasallam. Tha i shtren hasër, tha edhe ju kishë bot trupi via via prej hasërës, atërë dhe e nisa me kajt, ha Omer radiallahu anhu, e nisa me kajt. Kur më po, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të kajt, tha, pse po konë, tha, o Omer, tha ja Rasulallah, Kisraja e Kajseri, dy mbretrit, apo dy udhëhecit e dy superfuqive më të mëdha të asaj kohë, tha jo në për palatet e tyre, në për begati, e ti ja Rasulullah, që ati ka bo shpindes hasra ku e kun të fletin ta. Ka thonë, Omer, as dënë që ata me pas dynjane në ahiretin, tha kore pashi haloj i mërzit që më pejgamberi s.a.s. tha dësha me shti me kesh pejgamberi s.a.s. Edhe thaja përmenda që të rivajetin që e përmenda këto ndërlidhen ma përpara, ka thonë ja Rasulallah, na kanë marrë breolën këto gratë, kërë e na kolë beke, i kena posë në kontrolë, ka orë në transmitim. Jo që ti, së kjo transmitim i Bukhariu që i pe përmendi, kjo tjetër në transmitim ka orë, thotë gratë na e kanë marrë olën ja Rasulallah, ja kanë lismi në gjasu grave të ensarëve, ensarë ma butë, thaj bësjeshi pak ftyra pe gaberi sallallahu alaihi wasallam. U gëzoha tha që e shtina pak me keshë. Pastaj thaj thash ja Rasulallah, qëra Omeri. A, Omer, be, Omer, tha, ja Rasulallah, mos u mërzit, be, tha, mos qëtëson kjo qështja e grave të tuja. Mos qëtëson, tha, ja Rasulallah, mos u mërzit për to, tha, se vallahi, tha, se vallahi, tha, Allahu është me ty. Allahu është me ty. Besimtarët jonë me ty krejta, u ta. Edhe këto nëse, Allah komi ti zavencu gratë, komi ti jebë gratë matë mira. Këto jonë ajetet që kanë zbrit, mi avërtëtu, se dhe të Omeri, se cëllën fjallë që e thesha, e thejsha prej sinceritetit madh, edhe prej qa që komu më vërtëtu fjallët, Allahu zbriti ajetet, zbriti ajetit, do më thonë në surën, surën Tahrim, asa rabbuhu in tallaka kunne, en ju beddilehu azvajgjen khajra min kunne, tha, Allahu subhanu wa ta'ala, i tha, me këto ajete, nëse nështë a zoti juj, po i drejtohet tash, po i drejtohet Allahu subhanahu wa ta'ala rastin e Aishës edhe Hafsës, edhe grave të tjera. Po i thot, Allahu te bareke wa ta'ala, ndoshta zoti juj, ndoshta zoti juj, kom jep këti pejgamberit ti, Allahu kom jep, ndoshta zoti i ti do t'i ndaj, edhe do t'ju mujtë ju zavendësoj juve me gra matë mira. Nëse ju shonë pejgamberi a.s. ju zavendëson me gra edhe me gra matë mira. Ju jep gra dhe gra matë mira ju jep. Pastaj thot, zbritje dhe jeti tjetër, wa in të dhahara alejhi fe inna Allahu wa maulahu wa Gjibrilu wa salihu l'mu'minina wa malaike, ba'de dhalike dhahir. Pastaj zbriti ajeti tjetër, ajeti tjetër dhe më thonë, i zbriti pejgamberi s.a.s. ku Allahu të barëkë vë ta'ala thot, nëse ju dyja, të bek te o Aisha edhe te o Hafsa, boheni bashk kunder ti, kunder pejgamberi s.a.s. dijeni se mbrojtë si ti është Allahu. Mbrojtë si ti është Allahu, është Gjibraili. është Gjibraili, është jonë muslimant e mirë, jonë mbrëjtës të ti, jonë muslimant e mirë dhe me lajqet
Dhe me lajket e Allah subhanu wa ta'ala. Këto kush ishin fjallë të ku ishin? Omer ishtë to i tha. Ja Rasul Allah tha. Mas u shqetësati. Mas u shqetësata. Se Allahu dhe me lajket dhe besimtarët e mirë jonë me ty. Ka në transmitim ka dhonë. Ja Rasul Allah, këtë njëti në transmitim ka dhonë. Ja Rasul Allah, Allahu me ashtë me ty. Jonë me lajket e ti. Jashtë Ebu Bekri me ty edhe unë me ty. Edhe unë këtë besimtarët me ty, ja Rasul Allah. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam jepi një lloj fladi, atëri tha, ja Rasulallah, e ki thash kur rëzu Hafsën, qi ka pet, ba di, o, s'ki keq e dhe, e kesh kur rëzu ka në transmitim Hafsën, edhe e kesh kur rëzu gratë tuja, tha, ja, ja, jo, tha, veç jo mbetu që një mujë ditë, s'ka mu, s'ka mi afru, atër tha Oberi, a dalë, tha, ja Rasulallah, tha, t'ju kalëzëj njerëzve, a qkoj, tha, t'ju kalëzëj njerëzve, dalë t'i përgëzëj, se jonë mbledh musliman gjamit tonë dhe ja Rasulallah pëkajnë, pëkajtoj që i kinë shu gratë, tha Omeri dola, tha dhe fëthira me zo. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam nuk i kalë shu gratë. Atëre, ndëgjajt tjetërën, i ka ardhë. Një mujtë, ditë që ka shku pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, grusë, e ka pasë rendin Aisha radiallahu anha, kur u shku të Aisha, o shkujt Aisha radiallahu anha, ka dhërë, ja Rasulallah, të ke dhërë një mujtë ditë, sotë dita e njështë të nëndë. Dija, ka dhërë, dita e njështë të nëndë, sotë nuk o 30. Ka dhërë, o bjej si dikot. Muj i ka thonë si pas logaris fenore, ose i ka 30 ditë, ose 29. E kjo muj i ka pas 29. A përshë, 29 ditë, a ma tabiati grave. Kështu është tabiati i tëne. Shqyqat dashurit e mi edhe me këta një me pe përfundoj, ka dhe shumë që ka mu folë. Wallaj, billaj po. Shqyqaje romancën e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Wallaj, ka qenë romantik sallallahu aleyhi wasallam. Edhe na kena nevoj për kësilloj romanse me gratë tona. Wallaj, billaj po, apëton. Edhe mi kalzu të tjera, apëton, që mësë me mendu të tjera, apëton, që muslimat nuk din, jo, wallaj, din. Veç na i kena ato punë që ka i bojmë, se cilë me gru në vetin banë shpenë, nuk i qesim në për Facebook, në për Twitter, në për Instagram, apëton. Aba muslimani i mire ka irnik Resulin, sallallam. Sa romantik ka qenë, sallallahu aleyhi wasallam, thot Aisha radiallahu anha, kur mesha me pi uj, uj me pi, thot që aty ku pisha uj, unë e merë ke gotë, djejtë në vend ku kom pi, thot me, ka buzë, që aty ku kom pi, thot ke merë ke pi, ke pega mesë. Romantik. Disa saj, disa që ka jollë, ne bo me i hongër, një talirë me ta. Pa gru, marë ti. Ja, tha unë i koma detit, pa ti kja detit që, këto ja detit gjahiljetit. Ska, me gru, ska detit. Qërë, për Allah, vetëm, që i beku më kënë sallallahu aleyhi wa sallam. Edhe ka dosh, dhe ka dosh, mi ka dzu Aisha radiallahu anha, sonë e ty du. Me ditë pe i ditë dhe e kathir. E në që e kathir Aisha radiallahu anha? Ka dhe një Aish. Ja ka përgjusmu emrin Aisha, ja ka shkurtu, ja ka bo, ja Aish, o jetë. E kathir, vetëm. E ka dosh, sallallahu aleyhi wa sallam. I ka dosh gratë e ti. Për atë arsy, këtë problemet që vinë, oton, zgjidhjen e kanë, zgjidhja është, vallaj billaj po, veç duhet mu, mas parti e parë, i hapë që duhet mu bo, s'duhet mu ngutë. Po s'po din, elhamdullat, ka çdo herë, ditur mbi ditur, shkon të njerëz edukat që jo, vjen, oton, hoxhën, duhet me trajtu që është duhet me trajtu. Hoxha i mirë, ti mbanë sekretet. Hoxha i mirë. A më dush me pas një hoqë tondin besnik auto, që edhe kur dënë me arë, dhe thonë, hoqë, që po thush? Qësh po ta me, ndështë ta një fjallë dhe gjithë probleme. Pasha Allah unë po, auto, vallahi billahi po. E si do mas porosi për ju jepi, mas e harani dashurit e mi, mas e harani kër e një fillin të martesës, si të martohë është ato ditë, jo është një farë, se është e natyrshme. Po të vjen një tonë dhe një njeri ri edhe po i hin njët një dikuj që dy trupa po bashkohen, avton. Nuk është në të fillim, në të kur jena, kur jenë të fejumë, avton, I love me, you love me, you kiss me, my kiss me, kështu, po, këto, hava, kur të janë shpi, janë isin ato telashet kapak, ama mësë të ngotë, se, vallaj, ti përfat keq, avton, vallaj, shaj, atin, shkorruzime që ndonë, avton, që sa e ve martu që 5 mujë, përdoj mundohë, ka dole se te i kalot,
te i kalohen keq kuptimet, te i kalohen, ama te i kalohen me rrugën e duhur, besoj që ka dhe shumë që ka më fol, kjo që ka u tha dhe o thot, është vetëm se një përpjekje e vogël, për me rikujtu vetën në ratë parë, pastaj edhe gjithë, juve, aty ku ja kem qëllu për mirësive të Zotit, ku kem gabu për e me dhe shejtanit, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.